nuk ka pse të ketë lidhje direkte. Çmimi referencës që ka një objektiv dhe ne kemi mirëpritur dhe nuk e kemi asnjë kundërshtim me dyfishimin në mes të një viti që ne do të paguajmë sot. Pra nëse në bashkinë e Tiranës paguheshin po themon 150 euro për metër katror, me këtë ndryshim referencës është e lidhur me VKB, ne paguajmë mesatarisht 100 dhe 150 euro më shumë për metër katror. Dhe këtë falimenton sepse brenda një jave një ndërtues, të gjithë din pjesa më e madhe e merrme ndërtime, do të gjesh 1 milion euro për një ditë në mes të një viti fiskal. Këtë kundërshton shoqata ndërtuesve. Kryeministri Edi Rama pranoi publikisht dhe zyrtarisht se ka informacion që ndërtuesit shesin apartamente nga 2000 euro për metër katror dhe deklarojnë administratën fiskale me 850 euro për metër katror. Kjo manovër e pretenduar nga kreu i qeverisë është më së paku fshehje të ardhurave ose siç quhet ndryshe evazion fiskal. Por po ashtu është edhe pastrim parash, një akuz publike që shëndron mbi kokën e subjekteve të ndryshme, sidomos atyre që kanë ndërtuar në qendër të Tiranës. Situata rëndohet akoma më shumë kur vetë kryeministri e ka këtë informacion dhe nuk ka lëvizur as gishtin e vogël për të marrë masa administrative, apo për t'i referuar pranë organeve ligjzbatuese. Pra Rama tregoi se ai e di që në vendin e qeverisur prej tij ka subjekte që bëjnë evazion fiskal dhe pastrim parash, dhe maksimumi që bën është kërcënimi në takime publike. Kjo sjellje është më së paku pa përgjegjshmëri, ndërsa për opozitën është ortakëri e kryeministrit me atë kategori biznesesh që kryejnë lehtësisht evazion fiskal dhe pastrim parash me kullat dhe ndërtimet e larta në qendrën e Tiranës. Në një takim të zhvilluar para ditën e kësaj të martë me përfaqësuesit e biznesit, Rama pati një shkëmbim replikash me një përfaqësues të sektorit të ndërtimit. Sipërmarrësi u ankua Ramës për ndryshimin e shpesh të taksave brenda vitit. Kryeministri, i cili deri në ato moment kishte marrë mesazhe servilosjeje nga një pjesë të pranishmëve në Tryezë, shfrytëzoi ankesën e ndërtuesit për të lëshuar baterinë e radhës kundër subjekteve private. Pas 10 vitesh në pushtet, Rama kërcënon ndërtuesit se shteti tashmë do të vijë në derën e tyre për t'i thënë stop evazionit fiskal në fushën e ndërtimit. Por ndërkohë ai nuk deklaroi dhe as nuk duket se do të mbajë asnjë lloj përgjegjësie, të paktën morale dhe politike, që qeveria e tij ka lejuar këtë informalitet, i cili her pas here ka edhe nuanca kriminale që zhvillohen në sektorin e ndërtimit në Shqipëri. Juve nuk mund të thoni ma futin mes sepse s'e ke filluar punën. Kur ta fillosh punën? Po ka bërë biznes plan, ka marrë kredin për 2 milion. Sa mund të gjej dytë të tjera në një gusht? Dakor, vazhdojmë me pjesën tjetër të mbledhjes.